Përshëndetje shikues të nderuar, sërish jemi bashkë drejt për drejt me provitën e sontme në cilën sërish do flasim për shëndetësinë gjatë vitit 2019, por kësaj rade do flasim jo me mjek, jo me drejtor mjek, por do flasim me drejtor menaxhues ose thënë më saktë ekonomik. Në këtë emision të sotëm, edhe për kundër të faktit që ishin të ftuar 4 drejtor, vetëm 2 na erdhën sonte në provitë, arsyet besoj se janë janë çfarë janë, ata e dinë më mirë, por megjithatë ne bisedën do e vazhdojmë me zonjushën Shkodrane Dardhishta, drejtoreshe shërbimeve të përbashkëta të klinikave, dhe zotin Besim Koka, drejtor i shtëpisë së shëndetit në Shkup, dy institucione mjaftë të rëndësishme, do me thanë, fushën e shëndetësisë. Faleminderit që na nderuat me pjesëmarrje në provita. Shkodrane? Faleminderimi ju takon juve. Jeni një gazetare dhe një emision shumë i qelluar. Jeni të vetmi që i ndiqni sukseset tona, triumfet tona, po dhe dështimet tona nga njëherë, se jo pak lëshime ka gjatë punës tonë të përditshme. Natyrisht, ai që punon edhe gabon, dhe falimderimi thash edhe njëherë, është da interesimi tuaj të përditshëm, jeni pjesë e jona, kështu që jemi të nderuar të marim pjesë edhe në këtë fund vit në emisionin tuaj. Faleminderit shumë. Faleminderit të takon edhe juve gjithsesi, Shkodrane. Moti ku jeni drejtoresh në këtë institucion shëndetësor apo jo? Ju keni një dallim si institucion nga klinikat ose institucionet tjera shëndetësore. Ju nuk mereni, do me thanë, kryekëpot me pacientet, po ju mereni me pajisjen e klinikave universitare, me teknologji, me riparimet e ndryshme në godinat, në objektet e kështu me radhë, por për këtë, do me thanë, do ndalimi në pakës më vonë për atë se qëfar krejt keni bërë dhe qëfar nuk keni bërë, por fillimisht, a mendoni se shëndetësia në vend për qalonë? A mendoni se ju, edhe pse sjeni mjekë ose nuk trajton në institucioni juaj drejt për drejt pacientët, u ofroni gjithë shka që ka nevoj pacientët? Si do e kështë vlerësuar? Nga se e dini se nuk mund të themi se lullëzon shëndetësia në vend, por mjaftë shumë edhe po qalë. Jo vetëm shëndetësia, ka disa segmente që jo vetëm në vendin tonë, por edhe në vendet në rajon nuk lullëzojnë, është janë kohura transitore, si për shtetin tonë, si për shtetë fqinje. Shife, shëndetësia është segment shumë i ndihshëm, shëndetësia është segment shumë i rëndësishëm për popullatën tonë, duke pas parasysh se drejt për drejt i kemi të bëjmë me pacientin, me njeriun, nuk mund të bëjmë shumë kalkulime dhe nuk mund të bëjmë shumë matematika të themi, prandaj është sektori i rëndësishëm dhe sektor shumë i ndihshëm. Ne bëjmë përpjekjet gjithë drejtorët e institucioneve, gjithë institucionet shëndetësore, duke ngërthyer këtu edhe institucionin tim, i cili jo direkt lidhet me pacientin, mirë po prapë se prapë në fond piksynime ose prodhim finale ka pacientin, pa tjetër që po bëjmë të pa munduran që të realizojmë nevojat të tyre, që t'ju dalim për balë nevojave të tyre. Ju e dini, kam qenë njëherë misafire në këtë emision, kemi pasur debatet të ndryshme. Institucioni jonë ka lindë në vitin 2007, si prodhim i decentralizimit të qendrës klinike universitare. Me që rast, do më thonë, me decentralizimin e qendrës sa vetë me klinike universitare në shtetë, janë themeluara 30 institucionet të më vetësishme juridike, gjithësish klinikat universitare dhe institucion jonë i cili bën menagjimin e materialeve, hargjuese, furnizimeve dhe shërbimeve të cilat ato klinika i kërkojnë. Faktikisht, nëse klinika nuk ka kërkesa nda institucionit tonë, ne nuk mund të realizojmë ato. Funksionojmë vetëm në bas të kërkesës të tyre. Pasi që, vlenë të theksohet se gjdo klinik e ka të drejten e saj absolute që të furnizohet, ose edhe nga ne, po dhe nga furnitorët e jashtëm. Gjitha ato që nuk mund vetë i realizoj, zakonisht shkojnë në përmjet neve. Është fatkeqësi që klinikat gigante, klinikat që menaxhojnë mirë buxhetet e tyre, ose që kanë buxhet më të mirë, ato vetë funksionojnë, vetë shërbehen, ose vetë i kryen këto obligime, ndërsa te neve zakonisht
Ashtë që ka them po mbeten klinikat e varfëra. Pikrish këtu edhe lindin problemet të cilat do të shtjelojnë. Do të ndalemi njëve gjithësi përveç të arriturave të juaj ose investimet ose pa ma parasyshë ato që i keni realizuar do ndalemi gjithësi në këtë emision. Ku edhe qëdhimi këti emisioni është të flitnit, na informoni se qëfar keni bërë, por gjithësi edhe për ato se as keni arriti bëni, pa mërësish se a keni menagjuar ju mirë, apo ndoshta faj si zakonisht jetë po. Një që të realizohen. Keni plane, apo? Po, kemi plane, pa tjetër që po. Vesim Koka, dhe me thanë, në drejtori shtëpis shëndetit Shkup, por zakonisht ne lidhemi me, kur përmendemi, dhe me thanë, shtëpine shëndetit, e dim se kemi mjaftë poliklinikat, të cilat funksionojnë nën ombrelën e shtëpis shëndetit Shkup, dhe nga nga tjetër, gjithashtu, kur përmendemi ndihmën e shpejt, në kujtojt shtëpia e shëndetit Shkup. Kështu që dhe me thanë, në një mënyrë apo tjetër, unë do thosha, ndoshta jeni menaxhues i dy institucioneve shëndetësore, apo ndoshta edhe jam gabim, por me gjithat është institucion mjaft me rëndësi. Në base, gjithë shka fillon tek shtëpia e shëndetit, tek mjeku am, tek specialistët e mjekësi sekundare, por normal nuk do flasim për smundje, nuk do flasim do me thëmë për trajtimin e pacienteve, por do flasim për kushtet në të cilat ju i siguroni apo jo që mjekët të cilët punojnë në këto dy institucione ose pa marë përësysh klinikave u ofroni. Mëse do e kishit lërësuar jo gjendjen e shëndetësis në vend, por kësa i radhe nuk do shta nuk do jo juve konkretisht, nuk do jo pyese për shëndetësin terciale e kështu me radhe, por për atë që është më më rëndësi se gjithë shka shkon të parandalimi apo jo mjeku am dhe mjekësia sekundare e pastaj vazhdojmë tek ajo terciale. Dje, fillim e falemderit për mundësinë që të shprehemi, ose të shprehemi sukseset, po edhe problemet tona në institucionet shëndetësore. Unë nuk isha pajtu matën se shëndetësia po fundoset, ose shëndetësia është një e vërtit se shëndetësia në Republikën e Maqedonisë Veriore ka vështërësi, po funksionon me vështërësi, mirë po nëse marrë një krasim me shëndetësit e shteteve për rreth, me dhe se jemi në një avantaj prej shëndetësive tjera, në gjitha aspektet, si në aspektin me kuadrës, si në aspektin me mjetët dhe me spitale, por gjithësi të me dhe mëndër që jemi në avantaj nga rethi në shtetet për rreth neve. Zakonisht, më thëjnë drejtori ndi më shpet, kështu, kërë më shpet njerëzit, që nuk e din më saktë emrin e institucionit, është e vërtet se ndihma shpejt është kështu më evidente, më ku ta përmendesh është më e veçantë nga pjesët e tjera të shëndetësisë dhe zakonisht aty problemet e pacientëve janë më shumë, më thënë kur kanë probleme të më dhashë ndërësore, vjen ndihma shpejt, po aty edhe janë edhe problemet, më thënë ku janë problemet e pacientëve janë problemet edhe institucionit, mirë po gjithmonë mundohemi që ti përmësojnë kushtet si në aspektin e kuadrova, si në aspektin e mjetëve, të ambulansave. Në thonë, këtë vitin 2019, vlenë të përmendër se jemi furnizuar me 6 veturat të reja. Vitin e kaluar, kërë ishit në këtë tavolin, thatë se i keni vetëm 12, nëse nuk gaboj, disa për këtyre funksiononi, disa jo. A kemi risi ajo në këtë sektor? Po, ishim në fillim të vitit, në gjende shumë të rëndë, përso. Pastaj, para sa mujve, dhe me thonë, Ministria e Shëndetësisë në furnizoi me 6 vetura të reja, dhe një farë mënyre të i kaluam atë problemin e veturave të ambulansës, dhe tash një farë mënyre jemi të mbuluar me aspektin e ambulansëve, mirë po kemi probleme, normal, dhe me thonë, vazhdojmë problemet tjera, problemi kuadrove. Dhe me thonë, tash kemi pajisje, po s'kemi kuadrove të mjaftushëm. Shë që nuk është gjdoherë problemi vetëm të pajisjet, problemi është shumë më i madh është kuadrët. Kur thashë që mjekësia po qalon, nuk deshan që në fillim të emisionit të themë, zëtë një besim, se mjekët po ikin, po edhe nëse qëndrojnë këto shkojnë në klinikat private, ose thënë më saktë, hapin ordinancat e veta, dhe... Pjesa e klinikave private ka filluar të zbehet, aty nuk ka një migrim të madh të mjekëve, si do mos në pjesën e mjekësit private, po shakë se ato që duheshin të largohen, jënë lërguar dhe ma nuk ka ndë një migrim të madhë. Migrimi është në përëndim.
për në vendet jashme. E aty është edhe problemi. Çfarë mendoni se si do ishtini ose dhe do mundeni të siguroni mjekët? E nevojshëm për ndikme në shpejtë se duhet keni edhe motra më tepër, duhet edhe mjek. 24 orë ju imbuloni dhe me thonë si zatëm si gjitha klinikat tjera, po ju... Momentalisht është në përfundim një konkurs ku kemi 20 mjek, të cilët prej tyre 20-ve një 10-12 do jenë të dedikuar për ndimin e shpejt. Do të mbaron këto ditët në fund të javës. Dhe një farë mënyre... Ka interesim apo jo? Se herën e kaluar, në konkursin e kaluar, më kujtojt se s'kishtë shumë interes, apo? Po, s'kishtë shumë interes. Prej 20 vendeve, do me thonë 19 kandidat janë. Edhe do i pranem gjithë. Kështë që një farë mënyre do në këthejt shpyrë të kështë të thëmë. Aspektin e kuadrove dhe do vitin 2020 do marim frim pak më lirëshmë se 2019. Normal se cilin nga këndvështrimi vetë, nga se apo jo kemi pyetje për dypal që punojnë dhe funksionojnë në institucionet të tjera dhe kështu që në një mënyrë apo tjetër investimet, pajisja e klinikave apo poliklinikave me aparatur të re, mirë vajtjen e godinave, sidomos juve ju tangojnë kjo pjesë, apo jo, me se do i këshit vazhduar, që të mos të ndalem unë me njerë të problemet për cilat kam dëgjuar se klinikat i kanë, e që ndoshta ju si shërbimet të përbashkëta duhet të dilin nëndim, apo e kunder ta, pra nda jeni këtu për në sharuar, nga se dy drejtori kishim erën e kaluar, ata e thangë në vështrimin e vetë, dy të tjerë nuk në erën, kështu që ngellet ju ti komentoni. Jam si përfasuese shërbimeve të përbashkëta të klinikave dhe jam kompetente të flas vetëm për institucionin të cilin e udhëheqim, duke i prekur nga pak edhe klinikat të cilat janë në rrethin e kampusit Nëna Terezë ose me të cilat me të cilat bashkëpunojmë. Faktikisht ne i furnizojmë klinikat me materialet e nevojshme harxhuese të gjitha llojeve, si dhe me shërbimet, gazrat medicinal, shërbimi telefonis, shërbimi ngrohtores, shërbimi sterilizimit, shërbimi barnatores klinike, shërbimi sigurimit, shërbimi aparatëve kundra zjarëve, të gjitha ato që nuk janë të klinikave janë tonat, gjitha hapsirat e gjelbërta, të gjitha, gjithçka që nuk është medicinale, është në domenin tonë. Nga pjesët medicinale kemi trashëguar nga ex-qendra vjetër klinike, vetëm pjesën e sterilizimit qendrorë, do më thonë sterilizojmë për klinikat e hirurgjisë dhe pjesën e barnatorës klinike, me që rast i furnizojmë klinikat e caktuar, ato klinikat që kanë kërkesa ndaj neve, me barna, me medikamentet të nevojshme, po dhe me materiale harxhuese medicinale. Faktikisht të gjithë ato që kërkojnë, ne ju dalim në ndihmë. Është njëra ndër drejtorite vetme në shtetë që punon edhe fundjavave, që punon edhe festave. E them dhe njerë me shaka, nuk arrim dhe shtave festen e Bajramit, ose 28 nëntorit, ose të viti 3 me festua, ashtu që shë në kahije, si në kahije, duke pas parasysh se kanë nevoj gjdoher mjek, ose kuadri mjekësor që është në qendrën klinike. Një ndeshje më e vogël, e dini, i adresojnë pacientët, ose i sjellin pacientët në spitalin tonë. Është vetëm e qendrë klinike në shtetë. Dhe një statistikë nështë është interesante me përmenë, statistikë që ne kemi bo për 4 vite me radhë, gjatë ditës, gjatë 24 orëve, qendrën klinike universitare në Shkup, Nëna Terezë, e vizitojnë, e frekuentojnë në bitë 8.000 pacient, bitë 8.000 njerës, ta shajnë pacient, apo nuk janë ose ka ardhë me siel dikënd në mjek, ose ka ardhë një shërbim mjekësor me krye. Gjitha spitalet, këtu ndështë ashtë edhe hendikepi, se gjitha spitalet e qyteteve, të themi, unë jam Kumanovareve, për qytetit Kumanovës, në Kumanov një nga tres më të vogël, ose një problem më të vogël, me njerë adresojnë për në Shkup. Pikrish këtu edhe është... E stërngarkuar është, po. Qendra klinike është stërngarkuar. Me raste që ka nevoj, por edhe... Po ne mundohemi, faktisht është qendrë klinike që funksionë 24 orë brenda shtetit, jo, brenda orarit, sigurisht keni qenë paciente në qendrën tonë dhe keni ardhë dhe gjatorve të natës, e keni pasë ne funksionëm, sikur me qenë dita dhe funksionojmë këshu me kapacitetin e plot, për me funksionu një klinik, pa qeter që... pjesën e menagjuse ose pjesën e logistikës e mërë prej neve. Nëse ka një ndeshje në orët e vona të natas, unë i kërkoj shefin e ose shefin e sektorit të sterilizimit për me hapë sterilizimin, për me vunë funksionat dhe për me sterilizum ato setët. Pasta eventualisht i lachet e nevojshme ndoshta... Pa tjetër që po, pa tjetër që po. Pra nda edhe punën 24 orë, me knaqësi, e them gjdo herë, kemi një numër të matë të punëtorve që në dalin në ndihmë, asë një herë nuk ankohen, punën
nuk kanë kohën, me knaqësi ju shërbejmë çdojere pacientëve, pasi që dhe vetë jemi kandidat potencial për të qenë pacienta asaj qendre klinike. Drejtorish, edhe një çështje tjetër, do me thënë, sa i përket bugjetit, ju thoni se i furnizoni klinikat, a do të thotë kjo, edhe pse e dim, po leta sharojnë parashikuesve, se ju, me bugjetin e juaj, i siguroni, apo ndoshta klinikat i blenë, që ma mërmenja edhe di se është kjo e dyta. Por, si funksiononi këtu nga se me gjitha që një direktor është fundi vitit, sigurisht e bëni rivalansin e bugjetit, e dini sa keni argjuar, sa ju kanë gjelur borgje këtu më radhë, po edhe për këto fakës më vonë, në këtë drejtim na i sharoni edhe njerë se moti kos keni qenë në provita. Je informuar mirë, pasi që kam kështu pa tjetër me thomë dhe për parashikuzi se ne komunikojmë shumë mirë me juve, është emisioni tash edhe njerë i vetmi për shëndetësi i cili interesohet për neve, keni informacionet të sakta. Drejtoria jonë ose institucioni jonë, shërbimet e përbashta të klinikave, vetë finansohet nga shërbimet të cilat u ofron klinikave, gjitha të shërbime që i ceka më lartë, vetë finansohet. Për shembul, nëse klinikat blejmë, ka themi gota, nëse 10 denar kushton një gotë, ne u ashesim 11 denar. Ai 1 denar ngelet vetëm për rrogat e punëtorëve. Ne arrim që t'imbulojmë vetëm rrogat e punëtorëve. Se ju edhe rrogat veti sigurojmë. Vetë financojmë, veti sigurojmë rrogat e tona. Do më thonë jemi në institucionet më gigante dhe më të mëdha në shtetë. Me decentralizimin e qendrës klinike në vitin 2007, qeveria është, institucioni jonë është themelues, do më thonë themelues e ka qeverinë e Republikës Macedonisë, si themelues e qeveria ashtu e ka mendu se duhet të vetë financohemi. Deri tashmirja kemi dalën, zakonisht kemi probleme me klinikave se klinikat në varën prej fondit të shëndecis për rrugat e tyre. Fondit zakonisht diku nga data 12, 13, 14 muajt i paguan rrugat ndaj klinikave, ndërsa punëtorët e tonë veç më i kanë hargjuar rrugat. Ne kemi arrit me sukses që për këto 11 vitje të japim rrugat gjdo fund të muajt. Nëse punojmë prej njëshit të muajt dheri në 30-in, 30-in, gjdo kemi pas rrugat ose 31-in. Është njëra ndër sukseset e cilat, e cila ju ban për shtype shumë punëtorve, natyrisht edhe mu, pasi që janë punëtori gjithashto në atë institucion. Në regull, thatë se ju i furnizoni, por me gjithat klinikat duhet ju a paguajnë. Se kur ju paguajnë si, pakës më vonë, dhe a ju ngelin si zakonisht vjetë, kur ishit apo par vjetë, si dikur ishit herën e fundit në Provitas, më kujtohet sakt, për i di se patë të dvërejtje ndaj disa klinikave nga se theksuat se ju kanë borgjë dhe atë borgjë duhet a... Ta servisojmë. Po, kështu që me juve në aspekt bugjetit. Dikur, si zakoni, gjitha institucion i ka nevojat e veta, më të shumë të se atë sa ju siguron në qeveria, po. Por, shpesh edhe ju, po edhe të tjerët menagjues të institucioneve shëndetësore, kanë theksuar se me një menagjim të mirë disi i adilni. A mendoni se po i adilni edhe ju në këtë drejtim në aspekt të bugjetit dhe e keni bugjetin e nevojshëm ajo, ose e kishit apo jo, atë sa kishit nevoj në vitin 2019, se pastaj në fund të emisionit do nga tregoni se edhe e keni reguluar, apo e që është një bugjetit për vitin 2019, apo ndoshta duhet presim e pa? Dhe me thonë, si shtëpia shëndetit, bugjetit 2020-ës është e njët më atë të vitin 2019, spokën në institucionit tim, ku menagjojone. Që keni kërkuar më shumë? Normal, normal që keni kërkuar, po mësit kanë qenë të tila që s'paku të mos të kemi më pak se vitin e se si vjetë fatikish për vitin e arshëm. Ndoshta kemi një rritje të vogël ku këta 20 mësime që i përmenda 20 mjekë që do përmësojnë, për ata mjekë do në rritjet bugjeti për vitin 2020, për ndryshe pjesa tjetër do jetë njëtë s'kur 2019, edhepse mund të them se nuk janë të mjaftu shumë as njerë bugjetit, se përshak se nevojat e institucionit dhe nevojat e qytetarëve e pacientëve, me thonë janë gjithmonë në rritje. E gjitha lidhe, du me thonë, me punën, me planat që kemi në këtë vit, që përkalojmë edhe në vitin e arshëm që vjenë. Me thonë, du të citoj një thonje, që kam dëgjuar nga një mjek i njohur, thot, para viteve 90 ose më heret, 90% ka qenë në shpreje në mjekësi, ka qenë në shpreje mjeku, aftësit e mjekut, dhe 10% ka qenë në shpreje aparatura. Kurse sot është e kundërta. 90% janë në shpreje aparatura dhe 10% është aftësia e mjekut. Dhe duke pas parasysh këtë qështje, dhe me thonë, gjithmonë do t'jemi në hapë me kohën, dhe të siguroni aparatura dhe mjete, të cilët do jo mundësojmë dhe do jo lesojmë mjekëve që të bëjnë shërbime sama kualitative.
ndaj pacientëve. Zotë Niko ka përmendat aparaturën dhe aty për aty më kujtua mamografi, tomografi kompjuterik, eho rezonanca, kabinetet e rëngenit dhe çka jo tjetër në aspekt të teknologjisë. Tani kemi më të kapshme dhe më shpejt mund të sigurojmë termin edhe në poliklinikat, sidomos rezonancën magnetike. Këtë drejtim është e vërtet që keni sjellë pajisje dhe nuk e di se si funksionojnë apo jo, se keni pas paralajmëruar vjet dhe tani mendoj se janë apo jo. Do të thonë në shëndetin e shëndetit funksionojnë gjitha aparaturat, kanë rezultate. Kemi numrin prafërsisht. Tash varen çdo sektor, do të thonë pjesa e aparaturës në çdo sektor jemi munduar në çdo sektor dhe në çdo objekt se jemi të dispozuar në gjithë qytetin e Shkupit. E munduar gjithandaj të kemi nga diçka nga një investim që ta shijojnë qytetarët në gjithë pjesët e qytetit. Sidomos, do e përmend se kompjuterin tomografit a rezonancën jo, varet. Përgjithsi do e përmend se në pjesën e këndej Vardarit, tua të përmend, do të thonë këto vitet e kaluara e kum favorizuar pak më shumë këtë pjesën këndej, për shkak se ama dhe është dashur, dashur ose me dashje ka qenë e anashkaluar kjo pjesë dhe sot mund të krenojmë me shumë gjëra aty me pjesën e investimeve së dumës të aparatura e përmendët rezonansën magnetike cila dhe thonë e kanë vetëm spitalet për sëpari herë në shtetë në një shtëpi shëndetit dhe thonë sjerët në poliklinik të kuptojnë në poliklinikën e qajrit dhe thonë kemi rezonansë magnetike pastaj në pjesën e rengen diagnostikimit. Punon deri në 22 ora, se isha e vizitora. Tash e kemi bërë sikur ndrimi i tretë, e çojmë ashtu ne. Sikur ndrimi shtesë, ndrimi kemi bërë, në mënyrë që të zvogëlohen koha e pritjes së pacientëve. Termini im, se aty kemi. Dhe po funksionon. Fillim mendoshim se nuk do funksionon mirë, po gjithmonë për 3 muajt e ardhshëm janë të rezervuara gjitha terminet. Ne kështu kemi bërë një plan strategjik ku gjitha sektorët, pjesën e diagnostifikimit në rengen diagnostifikimit, ku plani është të digitalizojnë gjithë rengenet e në shtëpinë e shëndetit, në mënyrë që të largojmë sistemin e vjetër me filma, jo e mësuar që merret me ato filmat, ku bëhet printimi i incizimeve, tash do të thonë deri në fund të javës, dhe që sot kanë filluar montimin e rengenit digital në poliklinikën e Çajirit, ku do vazhdojmë në fund të javës edhe në poliklinikën e Janës Adanskit një rengen tjetër digital, pastaj në poliklinikën e Gjoshës do e bëjmë pas vitit të rritë, me thonë veç kanal, furnizimet kanalve, duhet të bëjmë montimit, me thonë për një janar do funksionojmë me tre rengena digital në tre pjesët e qytetit, se e munduar që ta përfshim gjithë qytetin. E, qka me poliklinikën Bilt Pazar? Aty e kemi disi në... Në poliklinikën Bilt Pazar... Kemi disi karisi e aty? Në poliklinikën Bilt Pazar do jemi në përgatitje të EEG, dhe më tonë të kemi EEG, që për sëpari erë që nuk ka qenë më herët. Në poliklinikën e Bilt Pazar, gjithashtu, më tonë në vitin e arshëm, planifikojmë që të sjellim edhe aty një rengen digital. Deri në fund të vitit 2020, do të thonë do e bëjmë digitalizimin e gjithë rengenit, shërbimeve në rengen, ku pacientët do bëjnë incizimin dhe do marrin vetëm një CD dhe rezultatin e lezuar, ku nuk kanë nevojë më të marrin me firma. Një herit, përveç se do bëjmë incizime më të mira, më të pastërta, më të sigurta dhe në një elektronike edhe më e shpejtë, do të thonë do bëjmë pacientët do marrin CD-t dhe pastaj do munden edhe dikun tjetër t'i kontrollojnë, t'i shohin. Një herë të bëjmë edhe një kursim të shpenzimeve, do të thonë një kursim, bëhet kursim i madh. Plani është do të thonë ne në vit dikun shpenzojmë firma rengen sa për një aparaturë rengen në vit. Për një vit shpenzojmë firma sa për një aparaturë. Do të thonë për 3 vitet e arshme, ne do i kursem aparatura që i kemi bërë, i kemi kursuar. Kështu që përveç se bëhet ngritja e nivelit të shërbimeve, bëhet edhe kursimi. Gjithashtu, në pjesën e kursimit, pasi që
futëm e amnesti ekonomisë, në zakonisht aty shojmë, bëjmë në dërku ju, po edhe ju mund të mendoni për shemë këtë këto qështjet ne këto dy vitet e arshme edhe si vjetë statikisht është sistemi fotovoltaq e katërta me radhë që e lëshojmë në përdorim me thonë për prodhimin e rrimës kemi në poliklinikën e Çajirit, në poliklinikën e Mirpazarit, në poliklinikën e Janës Sutonskit dhe në poliklinikën e Bukureshtit. Që vetë prodhojmë rrimën. Po. Nuk keni nevojë të pagoni. Kursimet, do të thonë janë të jashtëzakonshme nga prodhimi i rrimës, kurse me vërtet shumë dhe për 3 vite, do të thonë të cilën nga këta e nxjerr veten dhe pastaj do vazhdojmë të prodhojmë rrimë kështu për përveç se ngritja e shërbimeve, kemi bënë një strategji, një plan që bëjmë edhe kursime. Duke investuar, bëjmë edhe kursime. Unë e kam si shprehje, e kam bërë këtë që gjithmonë kur investon, përveç se bëj shërbime, duhet bëjmë edhe kursime. Do të ndalemi neve pakës më vonë. Edhe mamografët i përmende. Mamografët bileja këtu e madje edhe e nënvizova se kur jemi te mamografët, domethënë tani po funksionojnë ato, po se jo pritet. Është e vërtetë që pritet edhe aty, po nuk e di çështjen e këndit të fëmijëve, nga se ju në poliklinikën e Çajirit e vendoset rezonancën magnetike aty ku nuk duhet të jenë fëmijët. Keni pas premtuar e nuk e di se isha tash dy herë ishit të mbyllur, por me vërtet isha publikisht se premtuat se do i shpërngulni ato. Besoj se jemi mësuar më ku të themi diçka e bën. Rregull. Kështu që pjesa e më thon rezonancë magnetike ka qenë afër të fëmijët ku i vaksinoni, të fëmijët e shëndosh, edhe normal që ekziston mundësia për rezatim, kështu që është dashur ta mbyllni. Isha në rrëmje. Në kohë shumë të shpejt, e kemi ndruar raportin, e kemi hypur në katin e parë, ku është e renovuar komplet, ka qenë në për mediumë, më duket nuk e kom vizituar unë, mund tjetë, për nuk kam vizituar, po. Aty është një plan tjetër, ku investimet të arshme do i bëjmë në gjitha sektorët e preventivës, ku vaksinimi i fëmijëve deri në moshën shkollore. E kemi filluar me poliklinikën e Çajirit, më dhe kemi bënë një renovim të mrekullueshëm, ku në planin e renovimit, më thonë, kemi parashikuar të gjitha nga një kënd për fëmi, edhe një vend ku do ketë një televizion, ku fëmijët mund të shohin filmat të vizatuar, ose duke pritur që të vaksinohen, ose pasi të vaksinohen. Më thonë, këtë do e filluam me poliklinikën e Çajirit. Momentalisht jemi duke mbaruar në poliklinikën e Gjorgj Petrovit, pasaj do kalojmë në Janës Sutonske dhe gjitha tjera, më thonë, poliklinika ku kemi sektorin e preventivës dhe pastaj njëherit me paralel me riparim me renovimin e këtyre sektoreve, do të thonë bëjmë edhe renovimin e sektorit të kujdestarisë. Për shkak se aty kemi pak një për këtë sektorin e kujdestarisë, pastaj edhe për renovimin e objekteve, zotni Kuka, po ndalemi pakës ta dëgjojmë edhe Dardishtën si drejtori e shërbimeve të përbashkëta. E që mjaft klinika i furnizoni edhe si që tash pakës të më parë. E në funda kemi probleme realizua dhe rogat. E tash më shaka. Rogat shtatë se i siguroni, por po më interesoni kini apo jo ende problemin si kohë më parë ku klinikat nuk... Me servisim në borgjeve. Po, po ju ngelin prapë borgjë klinikat. Që pastaj apo jo ose po duhet ju të funksiononi me atë bugjet që e keni pastaj. Çdo fillim të dhjetorit, klinikat na i dërgojnë biznis planët e tyre, se çka ata mendojnë të kërkojnë prej neve gjatë vitit të arshëm. Tashve që jemi në përpili me si për të ati. Në vitit të arshëm? Për vitin arshëm, për vitin 2020. Ka disa klinika janë përgjigj pozitiv, disa nuk kanë pas nevoj që të furnizohen, se ka dhe klinika që nuk furnizohen fare prej neve. Klinikat e CK dhe nërë, klinika që kotojnë mirë, që kanë bugjetet e tyre më stabile. Nëse klinikat për gjitha këto shërbime, vetëm në kohë të servisoni borgjet e tyre, ne do të kishim shumë më pak probleme se që kemi tani. Për shembull, klinika furnizohet prej anës tonë 24 orë gjatë ditës. Me gjitha mundësit që i kemi, edhe të pjesës shërbimeve, edhe të pjesës furnizimeve publike. Pjesa e shërbimeve janë punëtorët e tanë,
për shembull mbledhja e mbeturinave medicinale, komunale, sterilizimi, sigurimi, barnatoria klinike. Mirë, po është edhe pjesa tjetër ku ne duhet pa tjetër të bashkunojmë me firmat ose me vele drogerit për me furnizu ato klinika. Në ndërkohë që institucioni jonë është si tamponzon, për me sfjegu ma mirë për para teleshikuzve, është si tamponzon nanën e djathi ka klinika që duhet i menagjohet dhe t'i furnizohet, nanën e djathi ka klinika që duhet i menagjohet me furnizu, nanën e majti ka furnitor të cilat gjithashtu punojnë për interesin e atyre klinikave. Vetëm në ko me i kry, me i servisu borgjet të tyre, ne do të ishim një hap më lartë ose një nivel më lartë, s'do të kishim probleme kaq të mëdha. Kjo paraqitet sidomos, do më thonë kjo handicap, paraqitet sidomos të klinikat e hirurgjisë dhe të klinikat interne. E kam pa qëtër me tregu se janë borgjlie, edhe pse jam ekonomiste, cifrat nuk do t'i përmendi. Ajo është e drejta juaj, po. Cifrat nuk do t'i përmendi, se nuk janë edhe interesante. Kushto ju e vlerësoni se duhet. Nuk janë edhe interesante, po e kam pa qëtër të ceki se përderisa institucioni jonë punon 24 orë dhe të shërben me ndërë dhe të shërben maksimal, nuk është në regull mos me ishli borgjet, se borgjet po shtresohen në institucionin tonë dhe në fund kam problem për shemë me rogat, problemi ku paraqitet, gjdo fund muaj kër klinikat bëjmë pagesin e tyre, e thamë për shemë e paguam prej borgjit total që e ka i pagu 20% ati borgjit ose 30%, në ndërko që ne nuk e kemi servisu atë borgjit nda ndonjë vele drogiria së ndonjë firme, ata i lëshojmë blokadat e tyre dhe shka kemi fitu, klinika është në trezor, klinika me rogat e klinikave i sigurën fundi shëndecis, klinika edhe është të furnizuar 24 orë, edhe i ka shërbimet, edhe i ka furnizimet në regull, edhe rogën e ka, ndërsa problemet që resohen të ne, janë pundur të e shërbimeve të përbashta që shpesh rezikohen të ngelin pa roga. Fatmirësish, mishve dhe dashamirve që në ndihmojnë për me të kalu këto probleme, po përmendet rogat dhe të punësuarit mund ngelin pa roga, po qka nëse eventualisht pacientët ngelin pa ngrohje, pa ndonjë shërbim tjetër. Pas qërim i borgjeve, pas qërim i borgjeve shkjo. I kujtështë, nëse mund të them faj? Për shemë, të zëmë, pa ngrohtore nuk mundën me mbejt. Që po ndodhë, po dëgjështu, shpesh, anko pacientët është gjetë, nuk është gjetë, është tohtë. Po, është e vërtit. Për shemë, shfryduesit e fundit, ta themi ginekologia, TBC, Ministria Shëndecis, këta që janë pak më largë ngrohtorës qëndrore tonës, kanë problem për arsye se nga 4 kazanat e ngrohtorës, për momentin jemi të funksionu vetëm me një kazan. Jemi në pritje sipër të furnizimit me një kazan më të madhë se nga ata që i kishim deri më tani, por atë furnizim do të kryje e ka marë për sipër dhe e ka marë obligim Ministria e Shëndecisë. Këtë e shëndërhim se po prit një dimrin është i ftohtë? Me gjithat, jemi nën kompetencat e Ministrisë Shëndecisë, për këtë qështje, dhe du, për derisa i shërbim klinikave dhe jemi në atrat, du të me pritën dritë jeshile për Ministrisë Shëndecisë. Unë kam bërë disa përpjekje, disa biseda me Ministrim, ka thonë do të ju furnizojmë na, ne do të blemat atë kazantë ngrohtorës. Nësë ju e blenjen shumirë, gjdo e rëtu bazun atës e kemi borgjet shumëta dhe mos po den do një nga trez gjatë pagjezës, më mirë Ministria me në fund fundit edhe ka të obligim është Ministrisë Shëndecisë, se cila për kujdeset për qedrën klinike të vetë me në shtetë. Do me thonë jemi në pritje që ka pa para qesë në adresë të juaj, apo jo? Qështja kur një ko nuk patë rrimë në ginekologjin, apo jo? Qëka ndodhe aty, ku ishte faj? E kemi fjallëm për para dy jave, që pas... Po të shpet ishte, po? E jam informume, do më thonën që ka pas... Ju tangon kjo juve? Po, në tangon, natyresh, se për qatë pjesë të karposhtit, lagjës të karposht nuk ka pas rrimë kërkon. E di që ka pas një defekt në stacionin e rrymës në Kozle, e cila në ka tangu dhe neve se me natë pjesë, po e nuk ka qenë në problem, do më thënë që ka rrëdhë prej tenasë, që ka qenë në problem i joni, qendrës klinike, por i qytetit të Shkupit. Qytetit i Shkupit për 3-4 orë e sanoj atë problem, në ndërko që të ne, kur nuk ka rrëmë automatikisht vezën agregat. Do më thënë, nësë një ko, ka mujë ginekologjia me mbet 50 minuta pa rrëmë, po jo ma të i për. Se kemi agregatat të cilët vazhdimisht e luajnë rolin e tyre. Nëse qky që të rryma, ata vazhdojnë me funksionime tyre shumë normal.
Rregull. Diçka tjetër që mendoni ju tani për shembull se duhet ta ndani me shikuesin e provitës, dhe keni parasysh se ju ndëgjojnë edhe kolegët e juaj, qoftë menaxhues, ekonomist, drejtor, qoftë drejtor të klinikave mjek, të cilët bashkëpunojnë me juve kështu me radhë. Di se me të vërtetë duhet edhe thatë edhe vetë se i furnizoni klinikat qoftë me ilaçe, qoftë me ibis, varet se kush çka kërkon nga ju. Ndonjë problem tjetër me të cilin po përballeni për realizimin e planeve të juaja, se megjithatë qoftë e arritur apo qoftë ndonjë lëshim, shkon në adresë të juaj. Në posë gjithashtu edhe tek pisinja i vjeshtu. Ndër problemet kryesore është kjo që e ceka tani me pagesën e klinikave. Do t'i kisha lutë të gjitha klinikat të cilat bashkëpunojnë me ne dhe që t'i kryen dhe t'i servisojnë borgjet e tyre me kohë dhe sasi aq sa ka nevojë. Shpesh kam dëgjuar për klinika për shembull ka borxh mujor. T'themi po kalkulojmë kështu. Rregull, edhe në hipotetike, po, nëse ka borxh ndaj meje mujore, kërkesë mujore kam prej tyre 2 milion denar, e shlyem borxhin 200 mijë denar dhe në ndërkohë lavdroj që po i ka shly borxhet ndaj shërbimeve të përbashkëta, ndërsa te une fakturohen borxhi, domethënë shkojmë minus për 1 milion 800 mijë denarve. Janë këto cifra të vogla, se ka dhe cifra më të mëdha. Kjo është një problem nga të cilit rrjedhen edhe problemet e tjera. Nëse servisohen, shife se di, e kam më rëndësi linkun tim, linjën time, e kam shumë rëndësi unë gjumin me bërë hatë të mbramje, në mi furnizu klinikat me kreqa të shka ka nevoj. Do më thonë me ju shërby në mënyrën ma dinjitoze dhe ma të ndershme. Nëse klinikat nuk e kryjnë, nuk e respektojnë atë linkat lidhje, është fajtëre. Unë kam kërku dhe kam njoftu edhe Qeverinë e Republikës Maqedonisë, kam njoftu edhe Ministrinë e Shëndetësisë, edhe Fondin e Shëndetësisë, me gjithat klinikat janë 100% në kompetencat fondit dhe të Ministrisë Shëndetësisë. Unë kam një prioritet gjithë punës time, gjithë kohës që e kam menaxhu këtë drejtori, që në fund fundit, në fund mujt, ti siguroj rrogat për punëtorët. Kjo është prioriteti imi parë. Natyrisht e dyta vjen edhe servisimi i borxheve, i cili kryhet kaput varet prej klinikave. Nëse ata nuk bëjnë pagesën e rregullt, un varem prej tyre. Çdo lek, çdo e holl që hyn në institucionin tim, hyn vetëm prej klinikave, jo prej fondit të shëndetësisë, jo prej Ministrisë së Shëndetësisë, as prej Ministrisë së Financave. Domethënë asnjëherë nuk mundet dhe nuk ka drejt Ministria së Qeveria të humbulon juve, ka ndonjë herë kështu nëse ju jeni gosh indirekt. Dhe nuk mundet të sigurojnë klinikat. Klinikat për shembull me fondi shëndetësisë. Me pajisjet nevojshme, qofshin në aparaturën e nevojshme, qofshin ilaçet, qofshin ngrohje. Aparaturë, po, në pjesën aparaturës shpesh ndodhë që Ministria Shëndetësisë i furnizon klinikat. Po, në pjesën e materialeve hargjuse, gjdo herë ne i furnizojmë. Edhe fatkesish i furnizojmë ato klinika që janë më të dobta financiarish. Klinikat që kanë buxhete më të mira, ato vetë financohen, ose vetë shërbehen, ose vetë i blejnë ato. Pajtoni që të dytë se objektet të cilat janë, do me thonë, edhe klinikat, po edhe poliklinikat, janë të vjetra. Disi gjatë gjithë kohës, po shofë se mundojnë, t'i riparoni, t'i ngjyrosni, e kështu me radhë, ju bjen edhe kjo pjesë në ingerencat të juaja, edhe normal ju në drejtim, çfarë po bëni dhe Dhe më thonë, ne kemi dikun 50-60 objekte në të dispozuara në qytetin e Shkupit dhe fshatat të përreth. Dhe më e reja është 70 vjetë e sa, 68 është, më e objekti më i ri, i ndërtuar. Kështu që problemet më të mëlaja, ose të lashtë më të mëlaja që kemi gjatë ditës, ose fillojmë ditën e kemi gjdo ditë dikun dhe një problem në delë. Kështu që kjo është një përdiqëmëri të cilën në munges të mjetëve për riparim pak më të madhë të objekteve, dhe në kemi problemet të përdiqme ku mundohemi me mundësit dhe mjetët që kemi, mundohemi që të riparojmë dhe të vëm në shërbim që mos të ndijet mungesa e shërbimeve ndaj pacientve. Këtu për fat të mirë, presim që fillimin e vitit të fillon edhe ndërtimi i poliklinikës Saraj, dhe me thonë, ne imbulem gjitha komunat e Shkupit me rëthin, me shërbimet të shtëpi shëndetit, dhe vetëmja komunë cila nuk ka poliklinikën e vetë, është komuna e Saraj, që vitin arshëm në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë dhe Komunën e Sarajit, domethënë do fillon ndërtimi aty objekti ku besoj që në 2 vitet e ardhshme do mbaron edhe me ndërtim po edhe me furnizim të mjeteve. Kështu që në farë mënyre do bëhet edhe një dispozim tjetër në pjesën e Komunës së Sarajit.
dhe zakonisht më shtyu të punën e nxemjes. Do të thonë kemi probleme edhe në aspektin e ngrohjes së objekteve. Do të thonë tash të mendojmë dhe planifikojmë që mos të bëjmë investime shumë të mëdha në aspektin e ngrohjes, për shkak se presim që të vjen gasifikimi në gjitha pjesët e qytetit Shkupit dhe pastaj fillojmë të mendojmë të bëjmë investime që të lidhemi me gasifikimin. Do të thotë duhet shumë e prit zot Nikokas nga se derisa disa... dia jo prapë të jo, mundifën jo, pacientët. Filluar, jo, se ne, harova, jo, desharova telefonat aty, lëshojmë se kemi, eventualisht kemi telefonat apo. Ne kemi, domethënë, të zgjidhur problemin e ngrohjes. Mirë po, kemi telashe të ndryshme, në momente të ndryshme, dhe domethënë për të arritur nivelin e ngrohjes, domethënë presim që në disa pjesë që ka filluar është ofruar gasifikimi dhe mendojmë që vitin këtë vit që vjen në poliklinikën e Gjoshe Petrovit, domethënë të bëjmë lidhjen e gasifikimit dhe të fillojmë të ngrohemi me gaz, kurse më para 3-4 viteve, domethënë jemi në poliklinikën e Gjoshe Petrovit jemi ngrohur me dru. Do të thonë objekti i fundit në shtëpinë e shëndetit që ngroja është vënë nëpërmjet druve. Do të thotë kemi larguar tash e kemi me naftë, kurse vitin e ardhshëm planifikojmë që atje të lidhim të kyçemi në gasifikim dhe normal duke u kyçur në gasifikim do të zvogëlojmë shpenzimet e ngrohjes. Për shkak se jemi të dispozuar dhe jemi në situacion i madh dhe ndër shpenzimet më të mëdha kemi ngrohjen edhe normal shpenzimin e rrimës elektrike, për atë shkak edhe kemi bërë nga kjo pjesë vitin, këtë vit do investojmë në ngrohje, kurse këto vitet e kaluara, 2-3 vitet e kaluara, do kemi investuar që të prodhojmë energji elektrike, që të kemi sa më pak shpenzime, se këto dy pjesë kemi shpenzimet më të mëdha në institucion. Për riparimin e objekteve, po që pastaj ndalim edhe tek një çështje që ndoshta për dikën nuk është shumë e rëndësishme, po më vjen mendja që për pacientët edhe për gjithë ne që vizitojmë klinikat, mirëmbajtja e higjienës nëpër klinika. Besoj që ju e keni atë si obligim. Po edhe poliklinikë that ju kujtohet atë herën e fundit në emision kur i kishim këtë dilemë, ju takon juve apo atyre mjekëve am që i kanë me koncesione, është problem në higjiena nëpër jo çdo klinikë dhe por është problem. Është edhe do jetë, mendoj se për shkak se institucionet shëndetësore në poliklinika po. Në institucionet shëndetësore gjithmonë do të jenë më të pastërta se gjithkund tjetër. Dhe ajo është një pjesë. Pjesa tjetër është se kemi mungesë të punonjësve të cilën e kryejnë këtë shërbim dhe na ka shtyrë që të mendojmë të gjejmë zgjidhje alternative që të mundemi të për shkak se në fund ditës askush nuk të pyet a ke ti punonjës që bën higjienë që mbajnë apo nuk ke. Ata thojnë ose ka i gjenë ose s'ka i gjenë, pra që ka në ka shqy të mendojmë që të angazhojmë dërmarje nga jashtë, cilët mirën me pastrimin e objekteve, veç kemi filluar që nga mesi i këti vitit që në tre objektet e shtëpisë shëndetit të kemi shërbime nga jashtë, dhe besoni se është treguar pozitive dhe higjena në këto tre institucione, tre poliklinika të thëmë, është nivel më të lartë se ka qenë viteve të kaluara ose në fillim të vitit, mund ta quaj. Dhe jemi të detyruar dhe të obliguar që vazhdojmë me këtë mënyrë të funksionimit, vetëm që në fund të ditës të kemi një institucion të pastër dhe e shoh se kemi lavdërta të mëdha të shpeshta, domethënë këto 6 muajt e fundit për higjienën në këto tre poliklinika dhe pastaj një pjesë e kuadrit që kam punuar këtu, po e kemi orientuar në poliklinika të tjera, ku edhe atje e kemi ngritur nivelin e pastërtisë. Mirpo gjithmonë pastërtia çdo moment mundet tash të pastrohet pas një ore. Po se ndonjëherë shpesh edhe pacientët duhet të kenë kujdes edhe pacientët, po edhe kushtet atmosferike, domethënë varet prej kushteve atmosferike. Po megjithatë higjiena ka qenë problem edhe tek shkodranet, domethënë përveç mirëmbajtjes së higjienës nëpër klinika, është këtu edhe parku i klinikave, nuk mund të themi hapësirat e gjelbërta, nuk mund të themi se edhe aty po lulëzon gjithçka. Kemi edhe probleme me parkingun, edhe shumë probleme aty dhe ndonjëherë shpesh pacientët nuk e dinë se te kush të drejtohen ose thënë më saktë këta fajsojnë për këtë çështje. Bashë folëm këtë temë. Shifë se dhije në një institucion ku ka qarkullim ditor prej 7000 ose 8000 pacientëve.
maksimumin po e bëjmë që niveli higjienës të jetë në nivellet sa më të larta, do më thonë të shkëlqej qendra klinike, po për me shkëlqy çdo ambient, jo vetëm qendra klinike, duhet të ketë vedije të lartë të qytetarve. Kam qenë dëshmitare shumë rasteve, ku ka ngrënë bukë rrugës të shku të mjeku dhe mbeturinën e ka pasën, koshin e plehrave ka pasën 5 metra largë dhe ka hedhë në rrugë. Për momentin, çështjen e higjienës në qendrën klinike universitare, para pjesë përgjigjet firma EcoClub, e cila gjatë ditës ka mbi 18 punëtorë, mbi 18 pastrues të higjienës komunale në qendrën klinike, e cila nuk është edhe shumë si hapësirë e madhe kur ta kemi parasysh se janë 18 punëtorë, mirë po pa ungrit vedia e qytetarit që nuk guxon me hedhë një mbeturin në rrugë, ashtu siç nuk guxon të shtëpia e vet me hedhën, kemi problem. Do të thonë, këto janë shumë probleme. Po është edhe që... edhe te pacienti, se shpesh edhe ndoshta edhe mos gjum mbeturina, kemi mbeturina të cilat pacienti nuk i ka sjell për shembull. Si dije, kemi problem me, do të thonë, ne përgjigjemi për pjesa medicinale. Asnjëherë në qendrën klinike nuk ka mbeturina medicinale, se për ata përgjigjen institucionat. Tankohen jemi të folë për mbeturinat komunale. Mbeturinat komunale nuk i bojnë mjekët, se aja është mrejnë në institucion. Jemi të folë për hapsirat e gjelbërta. Hapsirat e gjelbërta i frekuentojnë vetëm pacientat. Mm-hmm. Nëse ngritat me një nivel pak më të lartë vedia atyre, do të kemi edhe ne shumë më lehtë. Nuk mund tash me ardikush me u anku, për këtë vitin e fundit kam fjalën, ka një vit që po menaxhon firma EcoClub me 18 punëtorë. Mos e përmend shpesh, po fare nuk i përmend emrat e ndërmarrjes. Jo, është me rëndësi, me ditë pacient, me ditë faktikisht ata që janë të interesuar se ku edhe mu drejtuar, nëse sheh ndonjë parregullsi ose ndonjë mbeturi, me pas ku me u drejtuar. Ankesës apo jo? Në aspektin e ankesës, ta themi kanë vendosur mbi 100 shporta mbrenda në qendrën klinike, kanë vendosur edhe ulse, i mbajnë edhe gjelbrimet, i mbajnë edhe hapësirat e gjelbërta. Edhe pse një pjesë të këtij faji e kanë shfrytëzuesit e këtyre hapësirave. Kush është shfrytëzuesi i hapësirave të gjelbërta i parkingjeve në qytetin e në qendrën klinike, janë drejtoria parkingjet e qytetit të Shkupit. Nuk është e klinikave, po. Ata të cilët menaxhojnë. Këtë mes, duhet do me thonë mi bashku forcat, drejtoria parkingjet e qytetit të Shkupit, ata që po shfrytëzojnë parkingjen e qendrës klinike, ata të cilët edhe kanë dobi financiare për esaj, dhe firma të cilën e përmenda që ka këtë obligim. Me 18 punëtor të firmas dhe me... Nuk mund është edhe të funksionoj aq mirë, po 18 nuk janë. Jo, mund nuk janë edhe pak 18 për çdo ndrim. Në çdo, domethënë vetëm në ndrimin e tretë kemi 10 punëtor. Mundeni me marrë me mend se me një ndrim për 8 orëve 18 veta ta pastrojnë. Është një numër solid, rregull, ju e dini megjithatë jeni menaxhuese dhe dini më mirë. Ne ballafaqohemi çdo ditë me këtë temë dhe me këtë probleme. Thash, nëse i bashkojmë forcat, edhe pse nuk është në domenin tim që për jashtë hapësirat me i mirë mbajt, është në domenin tim hapësirat mbrena klinikave dhe ata hapësirat e përbashkëta, koridoret e klinikave. Se në për ambulanta janë përgjegjës çdo klinik. Ta themi në klinikën e hirurgjisë, kur vutemi te qendra urgjente, pjesën e hapësirave të përbashkëta, koridorin duhet ne ta pastrojmë, punëtorët e tonë, që edhe e pastrojmë punëtorët e tonë. Megjithatë ka frekuentim shumë të madh pacienteve, ka, domethënë, e kam patjetër ta cek, e vedia jo e lartë e jona. E jona se dhunë jam paciente, shpesh më kam do ndoshta dhe mu me e bodën i lishëm, kur kam shku si paciente, jo si drejtoresh. Mendoj që po, ma kemi edhe tash, edhe kemi nuk po tani kemi se kritik. Sini vetëm ju këtu të kishin qenë ndoshta më tepër persona, ndoshta edhe kishim mundur, domethënë, të hyjmë edhe pak në detaje më tepër. Jo, jam pozitive në këtë aspekt për të vetmin fakt se drejtoria e duan të alet të nevojshme, për shembull, nisemi prej gjërave më banale, apo jo se ndoshta çndron 8 orë, 5 orë, por nuk kanë funksionoj. Rregull, thash se nuk mund t'juve vetëm t'ju akuzoj për gjitha klinikat apo kështu me radhë. E kam rëndësishëm me thonë se notat e mira i kemi prej drejtorisë sanitare. Mm-hmm. Është drejtori në kompetencat e drejtoreshës Irina, do me thonë ka një vit që ne po i marrim notat shumë solide. Mm-hmm. Nuk pithem shumë të mira. Jam modeste, po edhe jam reale. Nuk po them shumë të mira, po janë solide në krahasim me vitet të cilat kemi pasur me të vërtet shumë problem. Tregom shkodranës sa i përket mirëmbajtjes ose riparimit të godinave të objekteve të klinikave. I keni edhe ju këto
kompetenca apo ndoshta nëse klinika kërkon, po. Aha, e kemi rastin e riparimit edhe lëshimet në përdorim i cili do të bëhet javën e ardhshme të klinikës sallave të operacionit të klinikës torakale. Javën e kaluar e kishit kolegun tim në Xhati Jakupi në mision e Kacek, sigurisht që do të bëhet promovimi atyre hapësirave. Domethënë komplet ka shku nëpërmjet shërbimeve të përbashkëta. Klinika ka kërkuar atë çka ka kërkuar, nëpërmjet neve është bërë realizimi. Gjithashtu edhe te katër klinikat nën kompetencat e drejtorit Hasani, gjithashtu edhe ai shërbim ka shku nëpërmjet firmës ndërtimtarisë që punon me neve në qendrën klinike. Ka dhe klinika që vetë i kryen këto riparime. Godinat janë të vjetra, po çdo herë me premtimin se do të ndërtohet një qendër e re klinike diku jashtë Shkupit dhe vetëm ne kemi sanuar. Faktisht po shkohet në sanimin e objekteve, jo kështu godina të reja të ndërtohen. Po për me ju ndihmu ose për me kryu në atë shërbim, klinika do të bëja atë kërkes në drejtorin tonë. Godinat kur do i riparoni, më stem tani, do i rindërtoni që nuk dija e keni plana. Po në më tanë konë me mjetët tona dhe mundësi tona bëjmë riparimin aty ku paraqitet nevoja, kurse vitin 2020 është planifikuar 6 objekte, do të thonë një objekt i cili që përmenda poliklinika e Saraj, do jetë e re, dhe poliklinika e Gjorgje Petrovit. Jo poliklinika, po është ambulanta Gjorgje Petrovit, do të jetë do bëhen të reja, kurse 5 ambulanta tjera, do të thonë do riparohen ku pjesërisht, ku tërësisht. Kështu që në vitin 2020 mendojmë se me përkrahjen e Ministrisë së Shëndetësisë do kemi një ripërtrirje të objekteve të më shumë objekteve në shtëpinë e shëndetit. Kurse ne si shtëpi e shëndetit, më vazhdimisht nga një repart, nga disa reparte, të me thonë, mundohemi që të riparojmë ose pjesën e koridoreve, pjesën e laboratorive, pjesën e rengeneve, mundohemi ashtu si edhe bëjmë investimet e aparaturës, para se të futin aparatura, të me thonë, bëjmë një renovim në atë sektor dhe postaj futim aparaturat e real, mënyrë që dhe disa pjesë edhe mobilimin e bëjmë të kabineteve dhe në mënyrë që kur të lëshojmë në prodhim të jetë si një repart komplet i ri dhe që të ndihet ajo ndryshimi në atë vend ku bëhet një investimet. Kështu që si që thash më herët edhe pjesën e kujdestarive, do të thonë paralel me preventivat në për poliklinikat, do bëjnë riparimin e tyre, për shkak se ajo pjesë është pak më e ndihshme, do të thonë, punohet natën dhe duhet të krijohet pak kushte edhe për pacientët, po edhe për të punësuarit të cilët përmendin. Si e shumë kujtua derisa po ju ndëgjoj dikur funksiononin në ordinanca stomatologjike në poliklinikat, në kujdestari, tani funksionon vetëm një. A eventualisht, ose keni mendu t'i këtheni prapë, se shpesher po ka nevoj të vizitohen të klinika universitare e smundjeve të gojës të dhëmëve nuk funksionon gjatë fundjavëve. Kujdestarim duket nuk punon, vetëm një poliklinik punon. Ka momente që punon një, po janë tre në funksion, në më thonë të kujdestaria e stomatologjisë urgjente, ashtu e quat. Dhe do shohim në pjesën e stomatologjisë, ndoshta edhe këtë vit do bëjmë edhe ndonjë tjetër hapje kështu të pjesës të stomatologjisë urgjente, për shkak se realisht kemi mjek të mjaftueshëm për të funksionuar. Për të funksionuar spaku po do mundohemi të furnizojmë këtë vit gjithashtu edhe me aparatura në mënyrë që të kem pak më shumë mundësi që të ndihmojmë, për shkak se zakonisht nuk kanë edhe aq mjet edhe shërbimi nuk bëhen po vetëm për dhimbje, për ashtu gjëra të vogla, kështu që do mundohemi që t'i furnizojmë edhe me mjete, po edhe me... Duhet më tepër pak të përkushtojni për këto ordinanca. Ata e kemi në plan, për atë nuk ngutemi që të hapim, se mund të hapim një edhe më shumë. Ordinanca po t'jenë shërbimi po i njetë, kështu që duhet të bëjmë një kombinim të furnizimit me aparatura më të mira dhe me mjete dhe me materialet që të bëjnë shërbimin. Minutat po ikin shumë shpejt, do ju lë juve të përmbyllni këtë emision me atë se çfarë me të vërtetë ju flen në shpirt, pavarësisht se a keni bërë diçka apo nuk keni bërë gjatë vitit 2019, por duke mos harruar të përmendni se ndihma e shpejt, viti i ri, festat e fund vitit, ngricat, besoj që do kemi edhe borë apo jo, rritet numri i pacienteve nevojës për ndihma e shpejt nga ana tjetër, mos paralelojmë tani apo si di edhe si të shprehen të veç, asnjëherë dimrit nuk i dihet,
klinikat janë përplot me pacientë, qofshin me thyrje të gjymtyrëve, të doja të them tani edhe me fatkeqësi në komunikacion, po këtu është edhe nata viti 3, nuk dim se kush si... Jeni të gatshëm, a keni bërë ndonjë strategji për të dalë ndim? Eventualisht. Uroj që të ketë sa më pak fatkeqësi dhe sa më pak të lënduar gjatë kësaj periudhe që po na paraprin. Është periudha e dimrit e cila është e ngjeshur me lëndime të shumta nga qytetarët tonë. Natyrisht si qendre vetëm klinike në shtet, jemi çdo herë të mobilizuar t'ju dalim në ndihmë gjithë atyre pacientëve. Respektivisht institucioni që unë udhëheq, jemi pjesë e logjistikës që jemi, domethënë, online, që jemi në linjë dhe që jemi çdo herë aty 24 orë. E kam pa tjetër të ceki se kur ka rastet të randa të tila, bashkëpunimi është edhe më i madh me klinikat dhe asnjëherë nuk i shohim këto gjërat të themi këto që i citum se jo nuk po bëni pagesën me rregull, jo keni këtë borgja, problem. Keni borxhe, apo jo jeni aty për rastin e mua. Kan klinikat borxhe, nuk ka borxhe, atë deshta ta citoj. Kan borxhe, nuk kanë borxhe, kur ka rastet të tila të randa, që uroj të mos ketë në këtë periudhë në vazhdimësi, ne ju dalim çdo herë në ndihmë. Ne që prej sot kemi filluar përgatitjet që shërbimi i ndihmës së shpirtit dhe shërbimet e kujdestarisë, domethënë do jenë në funksion si gjithmonë me kapacitet të plot dhe nuk do ketë asnjë pengesë si do aspektin e kohës, po ashtu edhe aspektin e gjitha furnizimeve, domethënë me materiale dhe me barra dhe me gjitha gjërat që janë nevojshme për ndihmën e qytetarëve. Normal këtë periudhën e festave më dhënë shtohet edhe numri i pacientëve dhe nevoja për ndihmën e shpejtë dhe nevoja për kujdestari. Kështu që ne jemi në gatishmëri dhe do japim shërbime në nivel. Gjithashtu, juroj festat të mbara. Ne si shtëpi Shëndetit, domethënë këtë vit do e përcjellim me suksese shumë të mira si në aspektin e shërbimit ndaj qytetarëve, po ashtu edhe në aspektin e ngritjes së nivelit të shtëpisë shëndetit. Dhe shpresojmë se edhe vitin e ardhshëm kemi planet të mëdha si kurse këtë vit, ndoshta edhe më shumë, që të bëjmë sa më të kapshëm, sa më afër qytetarëve shërbimet dhe sa më kualitative dhe sa më afër, them, ajo është shumë e rëndësishme, qytetarët gjithmonë nevoja për shëndet, më tonë, për shërbime mjekësore, shumë në fitje në afrë shpetarë. Sa më afrë pacientëve. Që që jurojë një vitë mbarë, gjithë shikuzve të televizionit ju, po ashtu edhe juve si emision me ty, përsa që rishë të dje. Besoj që edhe këtë vitë shkur gjithmonë me sukses dhe të vërojë që kjo emision të vazhdojnë edhe shumë vitë. Unë nuk ishë falosi planet e minja për talë, me gjitha të falimderit për uratat. Krejt për fund, Shëdran. Krejt për fund, pacientët e morë një mesaj të mirë dhe të fuqeshëm nga onda e nga drejtori Koka, po kjo nuk do të thot që ata, që nuk do të thot se mos kem kujdes, letë kem kujdes maksimum, institucionet e tona janë pra në tëre 24 orë, por prapë një apel edhe për fejzat të fund vitit edhe për këtë periudën e dimri, dheri sa të dalim në pranverë, letë kem kujdes, dhe le të kenë vëmendje në më të madhe. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për ftesën, ishte kënaqësi jona. Ju uroj që ti realizoni gjitha planet dhe shpresojmë se sërish do ulemi ndoshta në fund vitin tjetër pa marrë parasysh se çfarë posti. Provita është e hapur çdo herë për këto tema. Do të na ndjekni edhe në postet e tjera? Rekord, ju faleminderit. Ishte shaka. Faleminderit. Do njerë mund të edhe ju të gjeni të përgatitur ose të në sakt. Shikoj të ndëruar kaq për provitën e sot, për qëndroni edhe të hënën e ardhshme me provitën, të shofim se kush do jetë në studio dhe si që thanë që të dy tëftuarit. Sot zbatoni rekomandimet e tyre dhe ata janë këtu për çdo rast, ndërsa që unë ju përshëndes dhe ju dëshiroj një mbrëmje të mirë sot me programin tonë dhe gjithsesi të na shikoni edhe të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbrëmje.